Të nderuar teleshikues, ne ndoqim vetëm pak më parë kryeministrin e vendit Cani Berisha të bënte me dijesë për çdo pyetje tjetër, e cila te kalonte ato për cilën u deklaruan publikisht zoti Meta ashtu edhe zoti Berisha, të pyesni Arjan Çanin. Për këtë arsye telefonova që herët sot, se di që ke emisionin tënd. Arjan Çani, mirëse erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit që më ftove Sanila. Si shpjegohet që po bëhesh pjesë e diskursit të krerëve më të lartë shtetit përfaqësuesve ndërkombëtar sa herë që flitet për presidentin? Sepse pata intuitën prej gazetarin, që ta nisja këtë proces të emisionin im që në fillim të shkurtit. Dhe thonë shkurt, mars, prill, maj, qershori, thonë 5 muaj përpara. Shumë njerëz ishin skeptik, thanë Arjan, po ç'është kjo histori, po kush e çan kokën për të fabul, kjo është fabul koti. Tjerë unë isha i bindur që do funksiononte, po donte pak kohë dhe nuk zgjati më shumë se 4-5 javë, ku filloi të bëj trendi, njerëzit filluan që të se thuash ta donin këtë rubrikë, e bënë të tyre, po ta tresnin. Unë e trajtoja, si që ke parë dhe vetë, me dashuri dhe jo shumë të rëndë. Derisa, se thuash, ajo u bë një lloj ping-pongu, u kthye në një ping-pong midis aktorëve politik, që e përdornin këtë sa herë që nuk donin të flisin për emra. Ba e emrat i Diçani. Dhe fatikisht kjo mua më ka gëzuar shumë, sepse në fund të fundit, nga një hiç u kthye në një fabul të paparë. Orë të tëra debati mediatik në lidhje me këtë çështje. Sa emisione, sa shumë të ftuar, e megjithatë ngjiti pikërisht këtë lloj formati, sepse shqiptarët preferojnë flasin për emra dhe jo për procese. Jo, kam përshtypjen se vetëm shqiptarët, unë kam përshtypjen se gjithandaj dhe francezët dhe italianët duan të flasin për emra dhe qoftë më lejo të kujtoj që vetëm në mediat shqiptare të flasësh për emra është akoma tabu. Mjafton të bësh një zapping në mediat e huaja europiane, do shohësh që gjithë dynjaja flet për emra Sanila, se emrat nuk janë më tabu, as më tepër kur flitet për emra të cilët pretendojnë të bëhen president. Kështu që kam përshtypjen se kjo do të ishte e përhapur gjithandaj. Un kam akoma shansin që ndoshta të thyej ca tabu që të tjerat nuk guxojnë dot të bëjnë para meje. Kjo është e vërtet, me gjitha të ka ndimuar edhe formati pak a shumë ku serioziteti dhe nevoja edhe për të ironizuar, edhe për të busqeshur nga pak e lecon gjithsesi. Në fund të ditës gjithse kush shihet pas kësaj, një busqeshje. Arjan, unë do doja, me qenë se ne do të bëjmë një kalim të shpejt për të kuptuar edhe qëndrimet që ka patur kryeministri dhe alatët brenda për brenda, por edhe nëse beson apo jo që mund të ketë diskutime edhe në nivel të lartë Berisha Rama në fund të ditës, unë do të ftoja të ndiqnim një kronik shumë të shkurtër me deklaratat që kanë bërë zoti Berisha, zoti Mediu, zoti Idrizi, pasi dëgjuam edhe zoti Meta, më njëherë pas takimit. Të duket se janë në shina tashmë të njohura, apo ka një avancim krahasuar me atë që... Ka lëvizur apo jo nga pozicionet e mëparshme? I ndjekim për të komentuar. Kryeministri Cani Berisha në vijim të takimeve me krerët e partive aleate, në funksion të zgjedhjes së presidentit të Republikës, zhvilloi konsultimet politike me krye republikanin Fatmir Mediu dhe kreu në PDI-us Shpëtim Idrizi. Pas takimit, Mediu dhe Idrizi theksuan se procesi duhet të jetë kushtetues dhe gjithë përfshirës. Në diskutim me kryeministrin Berisha, kemi rënë dakord që ne duhet të japim vendit në procesin e zgjedhjes presidentit në radhë parë një proces serioz, e dyta një proces transparent. Kur flas për një proces serioz, të përcaktojmë qartësisht kriteret se kush duhet jetë presidenti i vendit. Dhe një proces transparent i cili duhet synoj padyshim një marrëdhënie me të gjithë klasën politike shqiptare, të përfaqësuar në Kuvendin e Shqipërisë, por edhe me interesin e qytetarëve shqiptar, që të ketë një president i cili padyshim duhet vi si frut i një marrëdhënie të gjithë jetës politike shqiptare. Por padyshim mbi të gjitha dhe mbi të gjithë ne qëndron kushtetuta. Gjithaj procesi që është përcaktuar duhet vi si rezultat i një gjykimi të përbashkët i hyni dhe i pasaj proceseve parlamentare. Besoj që në mënyrë të qartë u shpreh vullneti që ne të shkojmë drejt një presidenti konsensual, një figure publike dhe politike sa më të pranuar, mundësisht që në raundin e parë, pa paraqyer emra nga asnjë nga krahët politik. Janë diskutime të cilat tentojnë në këtë drejtim, sepse ne duhet shkojmë drejt marrjes së statusit të vendit kandidat, në mënyrë që më në fund klasa politike shqiptare mos të jetë vetëm e zonja për të prodhuar kriza, por mbi të gjitha të ketë maturinë e saj për të absorbuar këto kriza dhe për të dhënë shqiptarëve një president dinjitos, ashtu si ata meritojnë edhe në kuadrin e 100 vjetorit. Presidenti i Arshëm, nëse do kërkojë votat e PDI-us, duhet që të shprehet qartë dhe saktë për çështjen çan. Pas këtyre takimeve, krerët e partive aleate në koalicionin qeveritar mësohet se do të nisin në fillim të javës ardhshme bisedimet mbi kandidaturat për postin e presidentit të Republikës. Zoti Çani, në qëndrimet e aleatëve të koalicionit qeveritar, këto përgjigje prisnit? Normalisht
unë nuk është se prisja ndonjë gjë të madhe, them drejtën, ai tepër nga Fatmiri dhe nga shtimi Drizi. Kam përshtypjen se ata nuk mund të flisin vetë se kështu, nuk është se kanë shumë gjë në dorë, as shpëtimi as Fatmiri. Një vot bëhet vlerë, virtyt, madje edhe gjysmë vote kanë përshtypjen. E qartë, megjithatë kam përshtypjen se nuk do jenë këta njerëz që do e pengojnë procesin. Gjithë puna është e meta. Po dëgjosh gojtë e liga, thonë që meta ka ikur tashmë që ne po flasim, ka koq ka ikur, në kuptimin gjithashtu është një alibi, thonë gjithë ky presion i metës politik etj. Pas takimit me Ramën, pas disa takimeve në fakt që ne s'i kemi ditur asnjëherë, pas takimit tjetër para 4 ditësh, prap disa orësh me Ramën që është bërë në një vend që nuk dihet. Sa thuash, gjithë historia. Ka takim tjetër të para pak ditëve? Ka pas takim tjetër para 4 ditëve po. Rama Meta, po totalisht i fshehet, mund ta dimë vetëm një ose dy njerëz. Tani e morën vetë tërgjë, no? Po. Jo, po gjithsesi ne nuk dimë detaje, nuk dimë vendi ku është bërë. Një gjë është sigurisht që nuk është bërë në Tiranë. Do të jetë në rrethinat e Durrësit diku, po nuk e di. Këto janë të gjitha gjërat pa konfirmuar. Kur u bëi pari ky dytë gjë? Nuk ka më vlerë, nuk ka më kuptim. Pra, dua të them as shpëtimi Drizi i Çambe, as Fatmiri Diu Republikanëve dhe as nuk e di kush mbetet tjetër. Se kam përshtypjen që Dulia këta e kanë dhënë votën për Nanon apo jo? Dulia është në krahun opozitar, ende nuk ka nisur negociatat për te koalicionin. Dulia ka deklaruar që unë votën time jap Nanos. Ja jap Nanos, në rast se do të jetë kandidatur Nano, sigurisht. Iku, atëherë kush mbetet Solila? Atëherë mbetet jashtë koalicionit qeveritar Partia Socialiste. Jo, kanë thënë Rimir të Meta para të shkojmë te. Jo, jo, këtu jemi, këta janë. Domethënë parti parlamentare, mos harro që ke dhe vota pastaj si ajo e Drita Mpriftit e Kastrioti Islamit që nuk janë vota të kurkundshme nga pikpamja e përfaqësimit partiak. Qartë, po gjithsesi janë vota që në moment të caktuar, nëse presidenti duhet të zgjidhet si Bamir Topi me ca vota të si thua, trafikuara, fluide, atëherë vota e Kaçislamit për shkakun merr një peshë papar. Zoti Çani, është folur sot për mundësinë e gjetjes një konsensusi që në raundin e parë. Është folur sot midis kujt, midis Berishës dhe Metës? Alatëve, Berishës Metës, Berishës Mediut, Berishës i Drizit, duket se ka një vullnet të paktën të shprehur për një kandidat konsensual që në raundin e parë. Ju e kuptoni si një konsensus brenda për brenda koalicionit? Apo ka gjasat gjendet një konsensus deri në datën 30 maj, mërkurën në shraundin? Shiko, vetëm të bëjmë fallxore në Sonila, sepse kam përshtypjen se këtë gjë nuk e dinë as vetë aktorët në këtë moment. U mendoj që ky është vetëm fillimi, është ditë e parë sot. Kam përshtypjen se Berisha është njeriu që udhëq lojën, edhe pse mundet të gjitha gurut mbase nuk i kontrollon ai, por gjithsesi mua sot Berisha më duk i gëzuar nga mënyra se si foli pas takimit me Met. Kishte një lloj entuziazmi, kishte një lloj, si thua, jepte, përçonte gëzim, mbase do të fshehë hidhërimin nëse merr vesh. Por një gjë është e sigurt që sot s'mund të prisim gjë tjetër. Unë isha i bindur që sot emrat nuk do të dilni. Do të vetëm për proces, vetëm për kritere. Trosh mohabeti një hipokrizi e papar, sonë që duhet të vazhdojë edhe pak ditë dhe në qofse në datën 30 e sa i bie, 31 është e 30, të mërkurën. Raundi i parë. Jo, më duket se është e njëjtën. Unë e di që është mërkurën datë 30. Po e konfirmojmë të gjë. Në qofse 31 është e premte, jo, data 1 qershor është e premte. Atëherë 30 mërkurën. Është mërkurë, nuk është e njëjtën. Mërkurën. Dakor. Atëherë të mërkurën, Sonila, ne do marrim vesh deri të mërkurën, mbas edhe më herët, do ketë ndonjë emër në raundin e parë apo jo? Quhet edhe nëse nuk ka emër, konsiderohet si te i kaluar, mbetën vetëm dy raunde për të synuar konsensusin. Kështu që më duket se pokeri akoma vazhdon. Jemi unë, ti dhe një 3-4 tjerë në tavolinë, secili mban letrat e veta. Palët bëjnë sikur dinë se çka tjetri, por në fakt askush nuk di. Duhet të presim edhe pak. Ajo që në fakt publiku duhet të interesonte në këtë momente është të di koalicioni është prishur tashmë de facto, se de jure vazhdon të jetë, Meta Berisha, apo këtu kam përshtypjen se është gjithë interesi dhe gjithë intriga. Dhe nuk e di nëse do të kishte ndodhur kjo lëvizje e zotit Berisha për këto takime, nëse mund t'i quajmë institucionale, me partnerët e koalicionit qeveritar, nëse më herët Meta nuk do të ishte takuar me Ramën. Pra sa ai takime ka diktuar këtë lloj filozofie, këtë lloj qasje dhe këtë lloj diskuri? Unë nuk besoj se Berisha ndikohet dhe se thuash e ka bërë të takime Metën sot nën presionin e takimit të Gjiri Larzit ku Rama se thuash ndonjë shtator hëngrin gjala, ku dëgjon hëngrin gjala ti bashkë tjetër. Tjetër? U jeni çka ngrën tjetër? Kam përshtypjen se Berisha deri në këto 20 vjet kam përshtypjen se nuk dikohet, me aq se e njohit paktën, figurat i publike, se unë e njoh personalisht, nuk dikohet nga këto gjëra të vogla, Sonila, nuk dikohet nga shantazhet, pra nuk është politikan që ha shantazhin. Ndryshe nga gojtë e liga, siç preferon ti ti cilësosh, flasin gjithnjë më shumë, paktën media janë të mbushura me editoriale, kuptet e për një qef mbedje midis palëve, ka një shqetësim, ka një tension që ripezull. Kjo kam përshtypjen se është pjesë e fashë e themdarjes. Kam përshtypjen se Berisha në momentin e fundit nuk është nga ata që tërhiqet,
sigurisht Berisha është pragmatist dhe mund të arrijë në një emërues përbashkët me Ilir Metën, por vetëm në qoftë se emri që do dalin në tavolinë do i pëlqej vërtet Berishës. Dhe qoftë se Berisha e shef që ky emër, ë, që mund të konsiderohet konsensual, nuk është dhe aq për atë vetë konsensual, por edhe ky emër. Zoti Berisha i ka qëndruar idesë për një personalitet lart Partisë Demokratike pavarësisht se sot është folur në emër të konsensusit. Do japim që Berisha apo mund të komentojmë sipër? Për koherencën e Berishës ne ndjekim një deklaratë që do të pyes dhe për dakord. E ndjekim deklaratën që Zoti Berisha ka bërë pas takimit me të gjithë krerët e koalicionit qeveritar, një deklaratë e cila mund të konsiderohet zyrtarja e fundit në kuadër të angazhimit të saj force për procesin e sjelljes presidentit. Sot ishte një konfirmim i plot i vlerësimeve maksimale të dy palëve për koalicionin e firmosur në vitin 2009 dhe qëndrueshmërinë e tij në përputhje me marrëveshjen. Zoti Patosi dhe Zoti Spahu do marrin të gjitha masat për t'u takuar me përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Takimi të zhvillohet në selinë e parlamentit. Në rast se mbi zotron realizmi, mbi zotron vullneti për t'i dhanë vendit në përputhje me kushtetutën, por me mbështetjen më të gjerë të mundshme, presidentin që meriton, kjo mund të realizohet dhe në raundin e parë. Unë besoj se ky do të jetë një proces besimi dhe jo ndryshe. Me Zotin Rama pa u takuar fare, kemi nërmarë reformat më të thella në historinë e vendit. Dhe kjo nuk është show, por është thelbi ai që ka rëndësi për mua. Uroj që tjetë kështu dhe për Zotin Rama. Kur ne kemi realizuar ndryshimet më të thella kushtetuese, ne nuk bëm një takim që t'u deklaronim gazetarve se ja, se çfarë mund të bëjmë ne, por ne ja u lam fjalën veprave dhe unë uroj që kjo trashëgimi të vazhdojë ditën e hënë, sapo të përfundoj takimet me të gjithë faktorët e tjerë, do filloj diskutimi për etapat tjera dhe uroj që të mbizotroj mirë kuptimi sa më i gjerë i mundshëm për këtë proces themelor. Kushtetues për vendin. Nuk ekziston asnjë lloj problemi përveç se asaj që të ecim me rezultate konkrete. Rruga është e shtruar. Të gjithë reforma zgjedhore, gjitha ndryshimet janë bërë pa ndonjë takim, por janë bërë me autorizim. Nuk mendoj që duhet të merremi me format, me thelbin. Thelbi është i tillë, qëndrimi është i sinqertë. Unë gjykoj se nuk ka arsye që të cedoj konsensusin. Ishin këto deklaratat e Zotit Berisha. Ka një lëvizje nga boshti që nga kërkesat maksimaliste që e kishte në kryet herës pa nisur procedurat zyrtare flasjes presidentit. Ndjet lëvizje? Ndjet lëvizje në qoftë se do ta shohim jo si një proces politik dhe jo si një aktor politik. Në këtë kuptim sigurisht që po të mos operonte në politik, do thosh njerëzve, po ky çpati se ky ka thënë kështu para dy muajsh, tani thot tjetër gjë. Po pikërisht sepse është në politik dhe sepse ai Berisha është një aktor brillant politik, duhet thënë. Pavarësisht se shumë kush nuk e do dhe shumë kush e do, Berisha di që ta ngrej stekën aq lart sa duhet, që në fund fare të marrë të paktën minimumin asaj që kërkon. Që do thot, kur çdo politikan profesionist që ishte në vend të doktorit, do bënte këtë gjë. Pra fillimisht do luante, ne e kemi tonin, nga radhët tona, antari kryesisë, njëri rëndësishmi i PD-s, sepse do testonte tregun, do testonte aktorët e tjerë. Ishte kjo deklaratë që vurin lëvizje aktorët e tjerë, apo aktorët e tjerë që detyruan kryeministrin apo liderin e majorancës të lëvizë nga qëndrimi i fillestar? Do të thëshim se ishte kjo deklaratë, fund fundit, që i bëri tjerët të reagojnë. Thonë, prit një sekondë, vllai, nëse ti e vën nga ana jote, ne nuk ta pranojmë. Atëherë Berisha i lë, dhe fatikisht ka lënë të luajnë gjatë gjithë kohës. Mbaroi dhe Chicagon, siç e tha, dhe erdhi dhe filloi bisedimet. Po e vutre tani Sonila, unë vurare që ai buzqeshte. Kishte një moment që vinte për të qeshur pasherë, që do thot, doktori e merr lojë gjithë histori, nuk e merr dhe shumë seriozisht në kuptimin. Të gjithë të qeshur dalin nga këto deklarata. Meta nuk mu duk dhe ai shumë sot.
nuk më duk dhe ajshum. Rama vazhdon të reflektoj trishtim dhe mërzitje, totalisht, sa herë që del në ekran, ky vazhdon të jeti gëzuar në ekran. Ti do thuash, Arjan, po pse jep kaj shumë rëndësi formës? Për mua, forma është përmbajtja në këtë rast. Në momentin që Berisha del dhe buzqesh, tregon që i ka gjërat në vijë, pra tregon që në fund fundit, gurin e fundit e luaj ai. Dhe ti jesh në politikë siç është ai, kjo është pikpamja ime, nuk mund të sillesh veç se kështu. Ndryshe do ishte naivitet, do ishte një budallik, njerëzit do habiteshin, do çuditeshin. Megjithatë kemi të bëjmë me njeriu në 20 viteve në politikë, lideri më i gjatë e natyrisht leksionet në këtë rast politike o mund të japi Zoti Berisha. Kështu që në këtë kuptim nuk ka lëvizje, është koherent. Është koherent nga kjo pikpamje. Megjithatë, do të vijoj të qëndroj tezës apo u lat kuptohet që do të mbetet tek teza e njeriu të Partisë Demokratike? Apo edhe sjellja e Lëvizjes Socialiste për Integrim tashmë do të rreket që të gjejë një zgjidhje më konsensuale. Shiko, unë nuk mendoj se këtu ka 126 opsione zgjidhje. Janë vetëm disa. Qoftë Berisha e shef që Meta bëhet bashkë me Ramën, që koalicioni rrezikon të prishet, që skandalon do të kot po them Fatmir me Diun, a? Se mund të doj Fatmirin njeriu në vet, ku dëgjoj, s'bie dakord. Që shtimi Drizi fillon dhe i bën gam-gam, dhe i thotë jo, doktor, se nuk e apat. Në qofë se mblidhen të gjithë kundër ti, të shtatët kundër Tebës. E zëm. Unë them që Berisha të ditë luaj, pra, do të rishet. Ose, opcioni tjetër, do shkojnë zgjedhjet parakoshme, është fare e thjeshtë. Do mund të kërcënohet koalicioni? Sa është rrezik? Sa e shikoni? Unë nuk e shoh si kërcënim. Të prekshëm kërcënimin e prishjes koalicionit apo edhe emocioni mosbesimit që është një tezë që qarkullon edhe ka penetruar pak shumë në arteriet e politikës. Mua më duket fare normale, bile unë habitem kur dëgjoj se si aktor politik dhe mediatik flasin për krizë, nëse nuk zgjidhet presidenti, se do shkojmë zgjidhje parakoshme. Çfarë pastaj? Çfarë zgjidhje parakoshme? Unë po të isha në vend doktorit, do kisha fare problem bëja zgjidhje parakoshme, sidomos tani. Me këtë situatë që është opozita, ku thret Qameti, dakord? Pra, ideja e krizës, krizë e madhe, frikë e madhe, zgjedhje parakoshme, s'është asgjë. Jo, frika që ndron në një moment është tjetër. Është e shëndetshme, për demokracisë dhe parakoshme janë të shëndetshme, nuk kanë absolutisht asnjë problem. Në qofse jemi në një vend gjithsesi të lirë nga ndërkombëtarët që mund na lejojnë të bëjmë zgjedhje parakoshme, se këtë nuk e dim. Dhe mjaftueshëm të kemi zënë mend nga zgjedhjet e kaluara për të mos bërë të njëjtën. Se që ndodhin zgjedhjet e kaluara. Po, siç dihet, palët nuk njohin humbjet, tensioni që shoqëron. Kjo punë kështu që do vazhdojë edhe për shumë vite, s'ka problem. Bojkotet etj etj. Janë pak të rrezikshme zgjedhjet e parakoshme nga kjo pikpamje. Shumë po komentohet afrimi Metës me Ramën. Madje Minxhozi në revistën Java në faqen e parë ç'po kurdisin këta të dy e kishte titullin. Cili Minxhozi? Skënderi. Ah. Ç'po bëjnë këta të dy? Dhe kjo është frika e produktit elektoral që mund dal, jo vetëm nga zgjedhjet e parakoshme, por edhe të 2013-s në rast se çarja fillon që tani. Këtë unë zita them. Unë ditë them vetëm këtë gjë që vërtetohet totalisht teza e Artan Fugës që në politikë nuk ka qeverisje të përhershme, nuk ka armiqësi të përhershme, madje nuk ka armiqësi, as aleat përhershëm, kështu që Ilir Meta kthehet sigurisht tek Partia M. Habitati natyral. Se sa i sigurt dhe i garantuar do jetë ai atje, kjo është një histori në vetë, por do kemi kohë të flasim sër sot momenti kam shtypjen. Kështu që nuk ka asnjë problem. Gjithë problemi është që në një vend ku sondazhet janë shpeshherë të gënjeshtra, Sonila, dhe nuk ka sondazhe të vërteta, ne të dy do jemi gjithmonë detyruar që të bëjmë hamendësime. Që do thot, ne nuk dim nëse në rastin e i bashkimi me Tarama, si ku të bëheshin zjedhje tani ose pas një muaj, sa do dilte rezultati, ne këtë se themi do të. Ne jemi gjithmonë duke amëndësuar. Por kjo gjë mund të bëj hije zhvillimeve aktuale, pra sa mundet sot Meta të kushtoj pikërisht me këtë çështje çdo lloj zgjedhjeje ekstreme nga ana e Partisë Demokratike. Kur them ekstreme, një zgjedhje që merr konsensusin vetëm brenda për brenda kësaj partie apo dhe aleatëve të tjerë të vegjël. Un them aq sa dalin një forcë tjetër politike që të bëj hije Metës. Dhe në momentin që Meta vazhdon të konsiderohet si partia kingmaker, pra që vendos rezultati, sigurisht që do vazhdoj. Por ka një risk të madh kjo histori, se në momentin e caktuar kur dy të mëdhenjt pastaj bëhen bashkë, Meta shtypet si sanduiç. Kështu që Meta mund ta di këtë gjë, nuk është se di, se ai ka një O gjithçka u asgjë është në këtë rast për Metën. Për Metën. Pra, kur them gjithçka për të vjuar për të mbetur kingmakeri ose rrugë të mesme nuk ka. Ka përshtypjen se ambicia e madhe e Metës Sonila, në fakt e vjetër dhe e sotmja gjithashtu, pra ambicia e vërtetë e Ilir Metës nuk është jetë kingmaker. Ilir Meta i quan të humbur shansin për të bërë kryetari Partisë Socialiste. Me quan të humbur shansin që të vazhdonte të ishte kryeminist i Shqipërisë në momentin e sherit me Fatos Nanon apo jo. Pra se thua, Ilir Meta ka një revansh, ka një hakmarrje
politike që ende nuk e ka ekzekutuar. Dhe objektiv politik i çdo Po, Ilir Meta më shumë se kushdo tjetër ka qenë i shtypur gjatë gjithë kohës. Mos harroni luftën që i ka bërë doktorja dhe prodhoi një parti nga një skizëm dhe arriti ta kthejë në kingmaker. Atë më qaroi, është rasti vetëm i suksesit në mos po të presim se çfarë do të ndodhë edhe me Partinë Demokratike. Pikërisht pra. Kështu që un them që në fakt ëndra e madhe Ilir Metës nuk është që të jetë gjithmonë mes palëve. Edhe thua se shkon njëherë me njërin, njëherë me tjetrin. Dakord? Po çike vështirë, sepse vjen moment që lodhet. Siç po lodhet fatikisht. Kam shumë se Ilir Meta më në fund po tenton o të kapi një gjë të madhe. Ba ose ku dijon ose të uli kokën njëherë mirë dhe të rimajtas. Kam përshtypjen. Natyrisht në këtë histori ekuacionit do të shtojmë faktorin Rama. Rama sot ka reaguar më një herë në Twitter pasi ka parë takimet e Berishës me Twitter, i ka cilësuar teatr. Nuk dëshiron të bëhet pjesë e teatrit, teksa dëgjon kryeministrin flasi për pamundësi takimi personalisht midis Berishës edhe Ramës. Por me sa duket tashmë që procesi është legjitimuar vetvete, ka hyrë në suazat normale takimeve në parlament midis aleatëve të koalicionit qeveritar, zoti Rama kërkon të ridimensionojë pozicionin e tij, i cili deri dje ishte komod. Si e shihni Ramën tashmë? Rama, në qofë se ka thënë këtë gjithë, se unë nuk shofë Twitter dhe nuk e di. Teatër e ka cilësuar. E ka cilësu teatër. Tregon që është apolitik, vazhdo të jetë njëri apolitik, Rama. Se unë nuk di në cilin vënd të botës, nuk do ishte kjo situatë që pam në Shqipëri sot. Është gjëja më normale, më e bukur që politika të funksionojë kështu. Takime, deklarata, hipokrizi. E ka nisur zoti Rama këtë gjë, nisi letrën, takoi. Dhe tani e quan teatër. Tregon që është njëri apolitik, që është komplet jo profesionist, është totalisht i paaft. Pra ai njeri vazhdon akoma. Vazhdon akoma edhe kur duhet të jetë brenda lojë, tregon që është jashtë saj. Dhe kjo më çudit, nuk kam shkomente të bëj për atë personazh son. Ila se më duket komplet jo komplet. Jo si personazh, po si lider i Partisë Socialiste dhe pasionaj që votave pra, eksakt. Ktu e kam fjalën. Kam shumë se Ramën e ka marrë nga dora tani ca njerëz aty në PS dhe i kanë thënë, "Lla, duhet të bashkohesh me Ilir Metën se ti ndryshe zgjen do të më në pushtet." Në Rama është në këtë dilemë të madhe, ç'të bëj? Dhe emri presidentit të ardhshëm në këtë konfigurim mendon që mund të mos jetë dhe politik? Gjithçka mund të jetë. Gjithçka mund të jetë. Unë as e vënë dyshim që në Shqipëri duke qenë se prezidenti nuk ka ndonjë peshë të madhe, realisht ta themi atë që është, nuk ka ndonjë peshë të madhe. Por desa u bë më i siu president, pse mos bëhet kushdo qoftë. A bë më i siu president? Kot fare, rastisht. Me një politik që i ka nxjerrë dhëmbët fort, që ka treguar se ditë kafshoje dhe të kafshoje seriozisht. Që t'i kryoj dhe kosto vendit, si që është integrimi në familjeve përbashkët e Europiane. Pse është një kosto e madhe, po nejse, kjo është një debat në vete. Mirë, nuk po hymë saj gjë, po do të ftoj herë tjetër për këtë çështje. Mundet që një figure tillë, jo politike, ose dhe profilit ullet politik, ti mbjetoj këtyre peshkaqenve. Nuk e di pas se që ndodhë, Sonila, nuk e di se që ndodhë kur shkon që merë një post të tillë, qoftë president, qoftë kryeminist. Sa po vesh këtë kostum? Me sa duket alienohet pra. Me duket kur para se të shkosh atje, duket se është gjithçka okay. Do jam mirë me Sonilën, do jam mirë me Arjanin. Momentin që vet atje ka një problem, ti fillonesh vetë ndryshe. Ulesh i karige që ishte tjetër gjë kur imagjinon, tjetër gjë kur e prek. Ke shërbëtor lart e poshtë, ke njerëz që të hapin ke ushtar. Ke shumë presione, ke dhe shumë presione. Ke dhe shumë presione. Prit sekond, fillon gjykatësit. Fillon telefonat. Ë? Prokuroria, se presidenti ka prokurorinë, shikun lere se kanë amerikanës, po ngatrohen ata. Se thuash, fillon dhe nuk je më ti, pra se thuash, je ti, po nuk je më ti tamam, dhe më thënë, ka një alienim, ndryshon diçka, për shumë, kushe me ndonë të që ba miri, pavarësi se ruan të një loj maje, do i dilë të kundër doktorit. Pse do zije ba miri me doktorin, në thelë? E ke gjithër në një përgjigje në kse pyetje? Po nuk ka, pra ka përshtypjen se është konflikti që buron nga pushteti. Çfarë duhet në ADN për t'i shpëtuar këtij lloj arinimi? Në ADN në personit nuk, që nuk i shpëton dot, vetë politika është e tillë. Pra, çdo mëtim që bëhet, arsyetim, nëse duhet politik jo politik, i ri jo i ri, me profil të lartë, me profil të ulët, është më shumë një justifikim për procesin undimi, se sa është undimi për nishin, pra për vendin e parë. Pse ti jeta je ish kryeministër, pse mos je mund? Po pritma se jemi rubrikë parlamentare. Pra është dhe personale. Sigurisht. Jo, po mbi të gjitha është personale. Mbi të gjitha është personale. Sigurisht. Dua të ndalem tek intervista. Që jo, dua të them dhe i arshmi presidenti i arshëm që do jetë, pas ja 6 muaj maksimumi se aq që mendojnë që do jetë paqja, pas 6 muaj do flen problemet, sigurisht. Të premten e kaluar ke bërë një emision me kulmin e audiencës.
këtë të audiencës, mos të themi, se ne nuk dim, s'ka audiencë në Shqipëri, sorry. Megjithatë fakti që u citua, u mor dhe u rimor nga gjithë mediat, shkruarjet elektronike, në rrjetet sociale, se ishte mund të bëjmë një deduksion thjesht që kishte. Kulmi ka qenë edhe kur erdhën klanistat, ë, me Bushatin. U zgjat shumë, nuk të them dot, nëse arriti e gjitha të përftoi. Shkoj shumë. Deri në orën 3 ishte. Deri në orën 3. Po, kështu që ishte i tmerr. Të biesh natën e të fleshë të çosh ëndrat e fundjavës, duke parë. Bukur, ishte shampanja lojë. Dakor. Si të duken mesazhet e Arvizut? Më mbrapa pasi e ke përftuar, se sa jeni të nxehtë aty në studio, ka dhe mesazhe që ikin. Po. Me gjëra fjala më kujtove emisionin, sa është ora, se unë për pak do të jem në studio, Solila. Keko, ora është 8:30-9:25. Në pesë. Do të mbaj edhe 7 minuta fiks. Okej, dakor, kemi kohë, dakor, sinqerisht. Megjithë të mikrofon që për herë të parë e inaugurojmë në ABC News dhe është hera e parë dhe fundit që shfaqet ose sa herë që të vish ti. Është hera e parë në ABC News dhe unë për vete e përdorë dhe. Sigurisht, dhe nuk e ke përdorur gjithkohës. Jo, herë pas here. Do të ndodhë ndonjë revolucion? Do të provoj sot. E bra. Do të provoj sot. Më gardhur me ekskluzivitet, kështu që do të provoj sot Solila, prandaj po i bëj shik promo. Provoj për të parë që të mos kem akullore miza, siç kemi zakonisht këtu të dhe, po do mbaj këtë dhe do shoh sa në gjendje do jem ta mbaj 5 orë. Se dhe 5 orë i bie që krau të jetë këtu. Dhe shoh pak reagimin e trupit, do ta arrestoj apo çon si ka tani, po merrem me gjëra të tjera. Mundoj të imagjinoj muskulin e njërit krah me çullin e tjetrit. A do ta bësh me alternim? Okej. Mesazhet e Arvizut. Të duket Arvizu... më të qarta se zakonisht, më të forta, kishte zgjedhur të vinte tek ty në të premten e fundit përpara nisjes zyrtare të procedurave të. Kisha punuar dhe un pak them drejtën, ha, para. Pra nuk ishte rresore. Kisha kaluar, jo, si shëra, kisha kaluar disa mesazhe mbi disa personazheve të njohur në këtë vend. Se unë nga që s'flas anglisht dhe s'kom nukoj të vetë me atë, se a i është tip shumë... Po kupton kam për shtyrë. Fare. Luan pak. Fare. Okay. Dy, tre fjalë që mund t'i dish do fëmije, nuk e libe. Dhe unë nuk naqa shumë, personalisht më nga i kënajsit pa parë, sa unë të betohen për të, sepse në fund të fundit po bëja, po bisedoja, se s'do të quaj intervist, me ambasadorën e shëbave në Shqipëri, me i personaj i cili dhe pamin e parë duke si kur, është mesisht i rëndë, si kur, ka pasur di shumë gjëra ato, dhe ai një moment saktuar, këtu tregohet pra se sa njerëz se pra se duash sado pozicion të fortë të kesh, njëri që është i mençur di të bëhet dhe sportiv në momentet e caktuara, pra di të flasi, e kupton? Dhe ai që brillant ishte i qeshur, më pëlqeu shumë se ai vetëm qeshte, buzqeshte, ishte në formë. Madje unë gjatë reklamave i thash ambasadorit, nëse je i lodhur më thuaj sepse mund ta shkurtojmë, unë i bishkurt. Arjan tha vazhdo pa më aksë se jemi, okay, thënë të gjitha gjërat. Dhe ai ishte brillant. Mesazhi i cili ishte, mesazhi ishte që ai kulmoi fort te Fatosnano. Ma nuk e di e pe apo jo, unë i tha, po ç'ne ky Fatosnano? Ai me sa kuptova unë gjatë intervistës, si e dekriptova unë, tha, Fatosnano tha si edhe si shumë personazhe të tjerë, tha, ka të paktën një veçantë që të tjerët se kanë, është i mençur. Tash vetë Nano i paska hedh sirën ambasadorit, se erë janë takuar, duke i flisë me superlativa për Nanon. I dyti që Bodja, që foli me superlativat për parit, Van Bode, Ministri i Financave, pas Nanos, ata që kanë parë emisionin, besojmë mirë kuptojnë dhe më japin drejt sepse në gjithë atë listë të madhe ishte Nano i pari, a vlerësimi i tij kryesor, pastaj vitet Bodja, pastaj të tjerët kishin një rëndësi të madhe. Dhe mesazhi i tij ishte i thjeshtë, jo Josefina. Unë kështu e kuptova. Të duk qëndrim personal, zakonisht kur futesh në studion tënde, nuk e ndam. Rrëmbehesh nga. Nuk e ndam. Ai ka përshtypjen se nuk mund të bëj qëndrime personale. Ambasadori amerikan, sa e thjesht është publik, nuk kanë thënë. Por nëse këtu mbetemi në nivelet e perceptimit, nëse në këtë hierarki, në këtë vendosje emrash preferonte më shumë njërin se sa tjetrin, pra jemi në tonalitete, në një vend ishte afirmativ dhe i qartë. Një president me 71 vota do të konsiderohet shans i humbur. Këtë e tha. Për kë e tha këtë gjë? Dhe kur unë pyeta po çfarë shansi të humbur i thash? Cili do të jetë shansi? Jo, ai nuk më përgjigj. Nuk e kuptova sepse. Pra nuk më tha më shumë se kaq. Për kë foli Arvizu atnat më shumë? Kam shtypjen kujt të drejtua? Majorancës, opozitës, koalicionit, individëve të caktuar? Ka përshime se të gjithë nga pak. Po më shumë Berisha, sigurisht. Dhe Berisha është kryeministri. Unë të fundit, a i ka majorancë. Majorancë është e para që ka drejtë të propozoj një emra, apo jo. A i ti e mi luajat. A? Që që a i në famërinë, i tha i mesaj Berisha. Shiko, doktori, tha, 71 është, okej, tha, por, dhe filluja dhe por. Mi do ishte me 84. Por, shansi humbull, nga këto gjëra. Kam përshtypjen se doktori është duke ardhur në këtë po do dëgjonim sot deri mendje. Menton Arjan. Domethënë zoti Çani më mirë. Arjan, sorry lasi. Nano, shanset pas gjithë këtyre deklaratave, sa i ka? Nuk e di me sepse kjo është tip o Sonila, unë mendoj që kjo është bingo kjo punë e presidentit, me sinqerisht të them. Bingo, është si bingo. Asnjë nga palët nuk e kalojnë në kontroll. Pikërisht, po them është bingo. Edhe kam përshtypjen se kjo do plasi në moment fundit. Unë jam i bindur. Do të shkoj në round 4 dhe 5, si ke një kështu nuhatje, apo
Se di. Ç'të them, të them që do shkoj? Pse di? Nuk e di, nuk e di sepse thash. Meqense ke ulur në atë tryezë shumë personalitete. Unë ta bëra pyetje para bisedës, po ta bëj publike. Mm. Vet i ke bërë një eskalim, një përshkallëzim dhe një analizë figurave, personaliteteve që shfaq në ekran. A se kush mund të ishte? Mm-hmm. Ose kush ka më shumë shanse? Mm-hmm. Të ndërtë nuk e kam vrarë shumë mendje për të, e di pse? Se detyra ime është që të mos jap mendun. Ti le të tjerët japin mendun, thjesht jam ai tubi bosh që kalon mendimi i personazhit që vjen në studio, kalon te publiku. Organizmi. Jo nuk kam menduar vërtet. Për mua un jam indiferent te kjo pjesë, Solila, e di pse se para nuk është biznesi im. Kuptimin që un jam jashtë loje, nuk kurse se un jam pjesë e negocieve. Jo, nuk e them vetëm për të kuptuar pse nuk e ke dhënë këtë mendim, po a ke ti një ide? Se kush mund të jetë? Këtë preferoje ti presidentin e Republikës ose nëse nuk themi emra, se të gjithë jemi duke luajtur me këtë emra, nuk ka. Emra ka. Profili. S'ka emra ka gjithë. Po, emra ka në emisionin e Arjan Çanit vetëm. Po, profilin e ke së dërtuar, e ke krijuar. Për mua presidenti duhet të jetë njëri politik. Mm-hmm. Do të thonë, unë po të më thonë politik apo jo politik, unë do të them politik. Se është budallik të mendosh që presidenti i një vendi, sa do pa rëndësi të jetë, të jetë njëri jashtë politikës. E kemi provuar dhe në ka dalë një skifa pa parë, një gjë të mërshme, e kupton, një neveri. Është 100 mirë më mirë të jetë politik, le të jetë me 100 meta, sa të jetë jashtë politikës. Është skandal, sa një le, e kupton, është një soj si... Ku dëgjon, është njësoj si të shkosh në restorant dhe papritur të thonë që shikoj se këtë që ti po merr tani, këtë gjë nuk e ka gatuar restorant, ky kuzhinieri, po e ka gatuar njëri kot që ke marrë nga rruga, ti nuk e ha dot apo jo? Dhe që po eksperimenton. Dhe po eksperimenton, është i tmerr. Në fund të ditës, meqense ndërkombëtarët apelojnë dhe zoti Arvizu e bën qartë shans i humbur pa shpjeguar pse, ndërkombëtarët duan një proces gjithë përfshirës që t'i ndihmojë integrimin, nuk është kusht, por është aty çështja e presidentit të Republikës. Në fakt, sa e rëndësishëm do të jetë, e ndjen sa e rëndësishëm do të jetë ky proces, qoftë për statusin, pavarësisht rëndësisë që i jepi kësaj gjëje dhe për zgjedhjet e ardhshme. Është vërtet kaq sa trumpetohet apo jo? Jo, unë shoh në lidhje të madhe, aq më tepër që nga ky moment që zgjidhet presidenti deri në zgjedhjet politike të 2013-s është një vit. Imagjinojmë që për një vit se çfarë do ndodhi në këtë vend dhe se çfarë do përjetojmë, se sa shpejt lëvizin gjërat. Unë mendoj kështu që një president mbështetës i Berishës, pra nga rathe Berishës, sigurisht që do ta bënte Berishën të hynte më i qetë në zgjedhjet e ardhshme. Por do të jepte një kosto. Po, do hynte më i qetë në kuptimin që edhe po ti humbas, të paktën kam presidentin. Kam presidentin. Një president nga anë opozitës do ishte tmerrësisht e bukur, më në fund Shqipëria, një vend që mazhoranca të ndan pushtet, merreti, se nuk kam problem. Kjo do ishte fantastike, nuk e di sa doktori mund ta bëj këtë gjë. Nuk kuptoj. Dhe normale mos e bëj, se prezidenti që ka prokurorin nxin jetën, nuk është se të fut në burg, po mjafton që të shmbushi gazetat me lajme edhe të merë erzin, se thua, nuk është kanë një faj të madh. Për më shumë nuk kanë se arrin dot gjë. Nuk është tani dot gjë, pak në për momentin. Kështu që interesante është shumë loja, Sorila. Kam thënë se shumë interesante loja. Un kam përshtypjen se në këtë lojë një gjë nuk duhet të ndodhi. Unë mendoj që Berisha nuk ka nevojë, edhe sikur të ikë Ilir Meta, të ikin të gjithë tjerët, nuk ka nevojë të blejë deputet majtas apo në qendër apo të pavarur. Rama e shpreu këtë droj. Që? Ka filluar blerjet brenda socialistëve. Rama nuk po bën teatr në këtë rast apo? Nuk e di. Apo kur ai bën teatr nuk quhet, kur bëjnë tjerët quhet. Rama është duke bler për veten njerëz, sa për dijeni, sepse ç'është Meta? Meta ç'është që i shkon në shtëpi në dorë? Është një blerje apo që po bën. Ha? Po vetë po ja lyp në një farë mënyrë. Po i thotë aman Ili më fal se e kam prish me ty muhabetin. Tani nuk ka legitimitet askush, Sonila, në këtë moment që i po flasim, që të jetë më i mirë dhe më i ndershëm se tjetri. Kjo është një lojë ku lojtarët janë ose më të fortë ose më të dobët. Janë ose më të aftë ose më të paaftë. Po të lutem këtë pjesën morale, që njëri është më i mirë, udojsh para pak kohësh, edhe kjo kartë fundit morale. Çfarë nisonte në mbrëmje, zonë lirë, çfarë mund të më thuash kështu? Anteprima. Atëre, ç'të të them, do marr sonte, sigurisht do jetë rradha jote shumë shpejt, sepse të kam lënë për pak më vonë. Sonte kam të nxehen motorët mirë që. Sonte kam desata metaj. O, kolegën ton. Bravo, desata me cila do vit të komentoj presidentët, listën e presidentëve. Sigurisht jo që në fillim, do hyn fillim po dorim me mua. Desata gazetare për shumë vite. Gazetare vjetër. Kështu që ja vlen dëgjohet. Do vit desata, pastaj kam Pastaj kam një... Dhe këtu e mbyllim presidentin, ë?
Si mbyllet çështja e presidentit. Jo, jo, absolutisht. Apo do diskutohet për presidentin edhe? Do vazhdoi presidenti Zaina. Pse ti mendon do dali emri kaq shpejt? Jo, jo, brenda këtij emisioni për mbrëmjen e sotme me them. Po me desadën po. A, me desadën. Sigurisht jo, po do pyetet të ftuarit e tjerë. Këto pyetësh më thuaj çfarë emra këto. Po shumë në presë të vinë mbi 20 femra të veshura si policia amerikane, janë 20 goca shumë të bukura, modele, që vinë për të promovuar klipin e një këngëtari, që nuk do ta them surprizë, një klip që ka kushtuar 20.000 euro. Po po për të parë në Shqipëri një klip kushton 20.000 euro, ai do vi ta promovoj sonte te unë dhe do vi së bashku me gocat që janë pjesëmarrëse në klip. Ato në fakt në klip janë 100, këtu do mbir 20 sepse studio ime sti mbato 100. Pastaj do vi personazhi që ka parë me sytë të tij se si urrëzua autobusin i marr para pak ditësh, që quhet Arben Zotaj. Shpresoj të ketë mbritur dhe Arbeni, se të ka ardhur nga Imara. Është një moment për të bërë dhamash për atë gjë. Kështu që po pra. Kështu që do vi dhe ai dhe pastaj kam disa personazhe të tjerë të showbizit që do vinë në studio për të promovuar produktet e tyre. Unë të falenderoj shumë. Sa është ora? Sa është ora sepse ora është 20:43 minuta. Unë të falenderoj. Pra i bie që unë për çfarë rekordi jam atje. Ti je atje, të falenderoj shumë që ishe në studio. Shpresoj të të kem e do të të vi natyrisht. Sonina, unë të falenderoj jashtë asaj që më fton dhe që ke këtë respekt dhe këtë simpati për mua. Shpresoj të takojmë shumë shpejt. Patjetër. Falenderoj Sonina. Edhe suksese sonte. Ishim Arjan Çani, nderuar teleshikues, dhe për ta përmbyllur çështjen e zgjedhjes presidentit dhe diskutimeve që kanë nisur ditën e sotme, komentuam me Çanin se si mund të jenë negociatat në ditët e ardhshme. Partia Demokratike e hodhi dorashkën. Astrid Patozi ka dërguar një letër Gramoz Ruçit, i cila është përmbajtja. I nderuar Zoti Ruçi, si çdo gjithë e dim, më dje nisi procedura e zgjedhjes së presidentit të ri të Republikës.